prej terroristeje dhe kriminele, çfarë jedhe përfaqëson, nuk kemi atë të more, për kulturën, për nga përme neve kulturën tonë. Përfaqësoni subjekt që ka vënë njerëz. Kur e përmen kulturën, Dash mi shpallët njerëz, dash shumë mirë, nisem ne završili, izvinite. Ne možemo da me nazove kriminalcom i teroristom. On, ako misle sam kriminalac i terorista, ja sam to tebi rekao još onda na sastanku. Nëse je përfaqësuese serbe, atëherë përfaqësuese një organizate kriminale dhe teroriste pikë. Ne, ti plasiraš laž u javnost. Ja sam na predlog srpske liste ovde došla. Ja predstavljam ceo srpski narod. Ne predstavljam samo srpsku listu. Lidhje s'kime përfaqësimin e popullit serb as qytetarëve serb Kosovë, fal. Ne želim da pričam. Edhe kjo thyrja ma madhe që ju bëna tyre. Ne želim da pričam. Ja hoću da iznesem nešto od tebe, ne mogu da pričam. Ja shvataš mi čoveče, ti ne dozvoljavaš meni da pričam. Ne možeš da mi zabrani. Ti si član i ja sam član. Ne, nego da. Kažete njemu da on se zaustavi. Ne može on javno mene da priča pred medijima i pred kolegama. Niti sam kriminalac, niti ja imam moć da ukinem nekome penziju, niti sam uticala na izbore, to je sve laž, što on priča. Znači, javnost mora da zna što je... Gledajte mod qytetarët sam që ka në media, edhe kam shku dhe kam emurosat polici. Idi u policiju. A ka kënjy familja që ja keni nëllë shkollën, vetë se ka në punë shtëpi qeveria Kosovës. Dëmore. ai fatti se bastoni che non interpreta kimi. Ato parlon ti uçiçit nuk këtu nuk shkuan. Uçiçi vezi sa bimo nosio. Ona ne ide. Predsjedniče, pošto vi ne možete da me odbranite, a on može da me vređa ovde javno. Ovo je znači nečuveno, da jedan član CIK-a vređa drugog člana, da mu pripisuje nešto što mu ne pripada. To je strašno što on radi.